Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi sot gjatë një jetubimi në Durrës me përkras të opozitës se zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit ishin një masakër elektorale kur krimi organizuar tjetërsoi vullnetin e votuesve, ku Partia Socialiste shfrytëzoi gjithësisht burimet shtetërore dhe u bë njësh me shtetin ku ndodhi masivisht blerja votave për qeverinë apo bërja e pavlefshme masivisht të tyre. Që ky rezultat nuk do të pranohet kurrë. Dhe për kë mendon se 25 prilli është mbarimi betejës tonë për të siguruar dursak dhe gjithë shqiptarëve të ardhmen që meritojnë në vend të masakrës mbi demokracinë, mbi familjet e tyre, mbi bizneset, mbi të ardhmen e tyre, e ka gabim. Beteja jonë vazhdon e do të vazhdoj deri në përmbysjen e regjimit Rama Doshi. Zoti Basha tha se gjatë një viti opozita u ka dëshmuar me fakte institucioneve ndërkombëtare krimet zgjedhore të Partisë Socialiste dhe të Kryeministrit Edi Rama, ndërsa SPAK-u, Prokuroria Speciale dhe gjithë prokuroritë e vendit kanë 180 padij nga opozita për këto krime para dhe pas ditës së zgjedhjeve. Kjo sipas tij është një sfidë edhe për drejtësinë e re dhe për KQZ-n, ku opozita kërkoi pavleshmërinë dhe rivotimin në 9 nga 12 qarqe të vendit. Ndaj nuk do të çedojmë asnjë milimetër. Nuk do të humbasim asnjë sekond. Nuk do të lëm asnjë mjet, asnjë forum dhe asnjë copës energji dhe fuqi pa përdorur derisa ëndrrën e shqiptarëve për ndryshim ta bëjmë realitet, derisa Shqipëria të ecë sigurt drejt të ardhmes më të mirë për cilën investoi fuqishëm me 25 prill, ëndër cilën kemi detyrimin ta bëjmë realitet me gjithë forcën tonë përbashkët. Zoti Basha foli për vazhdimin e betejës politike në çdo forum, hapësirë apo mundësi, por ende mbetet e paqartë se çfarë hapi do të hedhë Partia Demokratike në lidhje me parlamentin e ri, institucionin themelor ligjvënës së shtetit, por nga është larguar prej më shumë se 2 vjetësh. Po ashtu Zoti Basha na shkaloi edhe sot, ashtu si në daljet e pakta për mediat pas ditës së zgjedhjeve, në një koment lidhur me kërkesat e një grupi figurash të njohur të Partisë Demokratike, të cilët i kanë kërkuar dorëheqjen pas humbjes së zgjedhjeve dhe shpallin e garës për kryetar të ri dhe forumet e reja drejtuese. Antari kryesis Fatbart Kadili ka shpallur kandidaturën për kryetar dhe një grup tjetër politikanësh të opozitës, mes të cilve ish presidenti i Republikës Bojan Ishani, deklaruan se Zoti Basha pati gjithkohon dhe mbështetjen e duhur për të siguruar një fitore me 25 prill, por nga paaftësia e tij ishin socialistët ata që fituan një mandat të tretë qeverisës. Megjithatë, kërkesat e tyre për dorëheqje të Zotit Basha vinë në një kohë kur mandati i tij i rregull skadon në muajin korrik pas disa javësh, kur priten edhe hapa të tjera në këtë drejtim. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.